Në një kanal të bërë nga dora njëriut, rëzal për vetë Francës, një minjaturë e një seksionit të kanalit të Suezit, marinaret po trajnon për të lundruar. François Major, i cili drejton shkollë në marinës Port Reville, thotë se pjesë marsit testohen për afsi dhe drejtimi të njës. Uh, Avon la grandismon dhe 2015. Për trajnimit, pjesë marsit vihën në situata reale, trajnon për situatat të ndryshme dhe emergjente, ku ata humbasin në aftësit teknike ose u duhet të vëprojnë në situatat më të larmishme dhe komplekse. Instruktorët të mësojnë marinarve të lëndrojnë në kanal e Suezit në kushtet e motit ekstremës si dhe mes dështimit, të dritimit apo problemeve me motorët të anies. Zoti Meyer thotë se Franca nuk përbalët me stuhi por ka shpërthime të erave të forta që është ty në anijet nga njëra në tjetërën. Kote fundit një nga anijet më të mëdha në botë për malatë, Ever Given u blokua gjashtë ditë në kanalin e Suezit. Drejtori i shkollës thotë se për qëllime mësimore, kanalet janë ndërtuar posaçërisht që të kenë një hapësirë sa më të vogël manovrimi. François Meyer thotë se është shumë herat për të ditur saktësisht se çfarë nuk shkoi mirë në Suez, por se synimi i trajnimit në shkollën Port Revill është për të prandaluar situata të ngjashme. Ka për shkak aksident. Pas çdo aksidenti kemi klientë rinj që vijnë për trajnim sepse janë të bindur tek puna jonë. Trajnimin e Port Reveal nuk ka të bëjë as pak me kostën e shkaktuar kur flitet për bllokimin për një ditë të një anije si Evergiven. Gjdo ditë rrët 12% e trektis globale kalon për mes kanalit të Suezit. Nge të si anije se Evergiven shkaktoj një dëm të rektar prej afro nëndë prej se 6 miljard dolarës në ditë. Drejtu si shkollës thotë se kur flitet për një kosto kashtë të lartë, kompanitë të mdhatë të transportit detarë ndoshta mund të kejnë nevojë që marinare të anjeve të tyre të rifreskojnë një fësit.